me Florin tashmë jemi miq edhe ne vetë kemi harruar atë gjë. Kupton edhe publiku si rrjedhoi. Edhe publiku, jo, në fakt publiku se ka harruar sepse përveç bashkëpunimit je rikthyer në një bashkëpunim tjetër, mos gabon, tjetër së fundi sepse, me Florin, sepse versioni im. Po, unë me Florin kemi qenë miq, shumë miq përpara. Ndodhi pasaj një romans dhe ju rikthyem pasaj dashurisë tonë të parë që është muzika dhe si miq, sërish. Si kemi vazhduar jetën tona. Dhe versioni im ka qenë propozimi i Florit, ai ka qenë tekst shkrues, mos gabojmë apo jo. Ka qenë ai që e ngjizi atë këngë. Qoftë edhe muzikalisë së bashku me Brunon. E kuptoj. Thash, publiku nuk, mbase nuk i ka harruar ose është rikujtuar, se nuk është fa jo, është rikujtuar, nuk e di nëse, dhe më dhe ka bërë pak qudi, fakti që Flori ka postuar, ka marrë një foto të çiftit aktual më të famshëm të showbizit shqiptar, që është Luizi dhe Kiara, dhe ka vendosur edhe foton tuaj duke u puthur në sken. Po, është, ka qenë në një emocion në rini, ka qenë diçka shumë e sinqertë, se ne atëherë nuk bënim gjëra për showbiz. Dhe ka rikujtuar, ndoshta për të bërë një analog, diçka analoge, që edhe këta, edhe Luisi me Kiarën ka një dashuri të bukur, të sinqertë. Të sinqertë, po ashtu siç kemi pasur ne. Po ty të bëri përshtypje ky postim? Po jo, po unë me Florin nuk është se ne flasim për jetën tonë, tash ne kemi mbetur miq, kontaktohemi her pas here, i themi njëri tjetrit si je, mund të marrim ndonjë mendim për sa i përket gjërave muzikore, kështu që